Satpash, në do të bëhesh Koriolanus i Shqipërisë, ne kemi të drejtë të themi qëndra. Jo, mos pande se Shqipëria është qifliku tëndë. Për para të dheut, ti dhe 100 zotërinj si ty janë zero. Kush jeti? Një Shqiptar! Që keni qëlluar mbi presidentin e qeverisë shqiptare. Protestoj! A ishte një tiran, kërkonde të përfajsonde në mënyrë të palishme Shqipëri në konferencën e paqes. A ishte i vetmi përfajsues legal. Gënjeshtër! Erdi këtu si një aparist politik, që i shite e ati që i epte më shumë. A i goditi qeverin e liqë me dorës, më shteti traktatin e fshetë Londrës që nga coptonte, shiti Shkodrën, e lejoj që në konferencën e paqes të vinin gërshërët Shqipërisë. Edhe ishte gati të nashista të gjithve! Më falni, zotërinjë. Po bota nuk di po thuaj asgjë nga tragedia shqiptare. Zotë Jalin, telegramet u nisën nga gjithë Shqipëria. Vetëm nga Vlora, brënda një dita ju dërguan 24 telegrame Parisit. Tër opinioni botërorë për parintarësh me avniu. E gjithë puna është mos e lëmë që gjithë që ta ngarkojnë me falë. Këto janë nga gjithë bota. Ky gjyq, për para se të më dënoj me vdekje, si pas pretensës e prokurorit, duhet të më kuptoj përse që lova unë bita. Letë shërbej ky gjyq për të dënuar tradhëtin kudo që është. Lule, ha,
Adonis. O da vlak. Мир се наерде и даш уравни. Попули шиптар, по газон сот ме ардиен туа и шандоше мир, не ме ме везен то. Мир се наерде у авниру с теми. И у сарет шпирти атюре ти кан рын дешмор пър кътат дэ. И атюре ти кеми нюхур, дэ и атюре ти кеми дюар. Мир се наерде o shok i dashur. Nërni pra urimet e popullit, bekimet e të vobekdve, uratat e prindërve dhe përirimet e miqve. Kombi shqiptare ka tanit hapur rrugën e liris që e kurorzoj me 1912 dhe që e vazhdoj në kongresin e lushnjës. Ajo që bërë ti avni në Paris, heroj faqen e historisë tonë. Rota mil temi! Jam krenar që ndodhe mi disdjeris vlënjate. Nuk bëra gjë tjetër veç detyrës që më takonte e që do t'a bënte çdo shqiptar. Dhe të nga groposë të gjithë. Një pasha shtrijet për dhe, dhe nuk ka një dorë që të kap një arë. Asi nuk në hamur dhe por digjojnë, që vrasi për kuturin si ti do qefi. Markim, markim, markim! Sa po arriti reshit beu me zonjë. Djalo, e ke jetën e dytë. Kush pëton njërë nga vdekja, jetën e dytë e ka më të gjatë. E kaluam edhe këte. Ti në Paris e unë Drashovic. Dhe rosh për vetën tënde e për ne të gjithë. Të gëzuar e të paqë. Salve! Qeni ka që shqetsuar sonde, doktor. Ne do të kujdesemi për jetën e ti. Se ty së të shkonu i rëmendja të e keqe. Ashtë. Omni, o lule, mali, djali, o këtë mërë i pa. U bëvon, do të nisim e. Duhet jemi sa më parë në Tiranë, vëlezër.
pritet dita ditës që të hapet këshilli kombëtar. Të shohim se çfarë do të ndodhë. Thonë se do të mlidhen për të vendosur qeverimin e Shqipërisë. Thuhet se do të rishikojnë edhe statutin e Kongresit Lushnjës se gjoja nuk qenë nga i plot. Ja. Dhe më e bukur është se asnjë nga të zgjedhurit nuk ka një program të qartë. Avni të presim Tiranë. Unë nuk jam antar i këshillit kombëtar. Ne do përpiqemi të bëjmë diçka. Duhet të kuqizojmë fortesën e parlamentit. Megjithse jemi të pakët. Doktor. Edhe ti po ikën? Unë kam një cëmur rënd. Më duhet ta gdhij sonde. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Edhe unë do të nxjerr gazetën sa më parë. O do. Në mi këtu ato telegramet. Urdhëro. Do t'i botoj më një herë. E po, do shi natën e mirë. Natën e mirë. E po natën e mirë dhe ju faleminderit shumë. O mi, o lule, mali, djani, o keni, mali. Po vjen Nazmi Beu. A, të lutem, mësë më thuj më bej. E merve shjallin? Unë kam bajtur fjallimin tim, që këte jetutje të mësë më thrasin më me tituj të demoduar. As bej, as aga. Kë fjallim u vlerësua shumë si një gjest patriotik. Hajde gëzuar, e me mbarësi. Gëzuar. Gëzuar, gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, Nazmi Bey. Gëzuar. Me gjestin tënë të javni, na ke ndëruar dhe na ke shpetuar gjithve. Unë vi në emër të qeverisë të grupit populores dhe duam të të falmerojnë. Ti ke kontribuar në çështjen e shtetit tonë gjynaqar. Ne mezi po e mbajmë në këmbë këtë shtet dhe për këtë ti ke meritat e tua. Jo, jo, hiq, hiq mos më nërprit. Unë jam mësuar të mbaj fjalime publike. Ky është i 82-ti fjalim. Mua dhe shokëve të mi na interesojnë shumë çështjet e shtetit. Dhe për këtë kemi vendosur të të japim një pension përjetshëm. Çfar? Përjetshëm. Unë jam tepër i ri për një pension të tillë. Po kjo është mirënjohje. Nuk e pranoj një mirënjohje të tillë. Ti e bërë detyrën tënde karshia dheut dhe askush tjetër, pranaj këtu për shpërblimin, as që bëhet fjalë. Ajo që një pjesë e luftës time. Në qoftë se ky është një presion që të hiqem nga jeta politike. Avni, avni. Njeriu nuk rron vetëm me idealizma, ti duhet jetosh. Gjuhën në dhahu, që falë i qofshim, na e ka bërë afer gurmazit, ab antiko, që ti shërbej. Ky për mua është një gjykim të për oriental. Si? Ju flisni për shtetin shqiptar, por ishini gjërat me syte një perandorie të vdekur. Po si duke të paharuar akoma. Po ti, nga je? Nga Vlora. Pse shkon në flesh? Nuk kam gjumë. E njef ti nga afër shkullqesin e ti? E njo. Po përse nuk erdhja i këtu? Djale, duhet i është me realist njët. E mërë vesh fjallin? Po Reshit Beu ku është? Reshit Beu? A, oh, qitha? I lashtë në nënkoptone që pashaj ti në kështë një vitë besuar. Po tjetër? I thash se më kishte thirrur në Paris, por nuk arrita dot në kohë. Po ty ai nuk të ka thirrur. Punë e madhe i vi. Kush do ta merrte veshë ka vdekur? Po ai ç'të tha? Lavdëroj kështjellën. Lavdëroj Libohovën. Vetëm kaq? Po vetëm kaq. Po ti, mos e lavdërove dhe ti? Si the? Si më do ta? Libohova për të do thot avni. Ç'ta për të? Ai ishte i fshehtë si mola. Fytyra e tij ishte heshtur si buda pa busjeshi. Si është e mundur që të thirri vetëm për kaq? Përse nuk pëntregon, rëjshi? Rëndësi ka që aji nuk e haron miqët e vjetër. Miqët e vjetër? Ha, atere përse së të mori në këshillin kombëtar, kur të pas ka kaq miqë? Aji akoma nuk ndihet shumë i forti. Ne do të animojmë për këta. Ajde, shkoj dhe më lartë. Atere përpiqu të njitë është pasi. Shaj që letë, Fifi. Aji nuk të shpërblem në kolaj. Duhet të paguash shumë shtrejnë. Me se do t'a shpërblesh? Pos do t'i falësh kështjelo? Dopsh!
Urdhra, urdhra. Urdhra, një zaj. Një baklavaqe. Ah, sa më ka marrë mali. Desha ti dërgoja një dy copë dhe ati avokatit tënd në Paris. Ati, dëmonziut. E mirë, ku vem baklava deri në Paris? U, po kur vajtën tëra ato telegrame, si nuk vete baklavaja. E vori nëna dhe atë me njerës e shtëpis. Kjo është e nuses, në zbukuroj shtëpin. Kjo është e fezos, dhe kjo... E ati, dëmonziut. Si qysh të mbrojti, ta dëgjoj nëna me vesh të saj. Po bota ka kudo njërës të ndershëm nën. Aje kuptoj gjithë historinë tonë. Historinë birë. Arrit e valtja të regosh tër historinë tonë. Ja të regovan. I të regova se si dhe ujtë e maleve është i Rashid Beut. I të regova se kjo li bëhov kanë zjera në visa që të mira sa i përmënd me nderime edhe Bajroni. Po, birë, në botë ka njërës të mirë. Ata arritën të njohin se mërën tënde. Në zemër fshien shumë gjëra. Ja, e dhe gjonën a zemërën tënde. Gjithë një larë, birë. Gjithë një larë. Kër nisa të dola me qetën e qeqës, ti ishe i vogël, dhe i nuk të mbajti. Me ishe shumë i vogël, birë. Pastaj me ike, Janin, Shën dhe me tre korone, Paris. Mi ike, nuk të mblodha dot. Mori mali për busqeshjen tante. Flitani, se e lodhur, mi e kapitur. Natën e mirë. Thank you.
U të thotë ndahesh nga gjëra që ke dashur aq shumë. Zgjove të bëfshe? U zgjova nëmë. Që është të këmë? Janë qupat e fshatit. Kanë gjetur një burim të ri. Që nga largë burimin. Ikin vitet, birë, nuk të henë më. Dhe i shkoqa dhe i ndhora në trek. Jo edhe parat. Shme tërtëllit, tërtëllit. Parat jep një fatin e fendihut, shme dhe mund me atë punë. Po dale, mori u ruar. O ti, mori, unë shqyër. Iso dhe trarët që resti në tiglo. He, mek. Kur do t'i maroj konaki të reshit beo? Apo kur do qefi ty? E se ti bëj tjegull atë mërzotri. Ska uja është lagës buzët. E kam bjullu reshit beo, me shkur t'i bej. Qiko, mos më firmua shef gjitit shoqës. Ka shmarë, mosher. Kush të ta marë në dorë, Shqiprin. Më ndje, Fifi. O sot, o kur. Avniru stemi. Avniru stemi hynë për sëri në jetën politike të vendit. Konkluzion një përgjithshëm, çdo të bëhet më tutje. Fotografitë e Nolit, Bajram Curit, të Gjovanit, të Vinjaut. Pra pa vënirës temi. Po e përcjellin. Fifi, i dijem me të tyre që përshoqërojnë? Ja, unë nuk di asnjë emër të tyre. Për mua janë të gjithë njësoj, si skeletet. I dalon dhe të skeletet ti? Mere me mënë, Fifi, ti me arroba të një bujkeshë. E të mërshme. Këtë doj? Kur? Do të ndjekë është hapa sapi ku do që të vejë, dhe do të qoshë vazhdimisht në informata të këshilkesia e ti. Si urdro. Mm-hmm.
gazeta, urdhëroni zotërin gazeta me lajme të re, hajde gazeta me lajme të re. Në bazë të informatave që kemi marrë, bëhet e ditur se Avni Rustemi përgjatë një moti nuk ka lënë vend të Shqipërisë pa shkelur. Ai ka ngritur në Gjirokastër klubin Lek Boçari, shoqërinë e mësuesve Drita. Në Korçë ka vajtur dhe shlidhur me shoqërinë Vatra. Gjithashtu është takuar me personalitete ndryshme brenda dhe jashtë vendit. Tani ndodhet këtu. Unë mendoj se po të fillonim të merrim masa, do të krijonim një gjendje jo të favorshme për qeverinë dhe për programin që kemi përpara. Avni Rusemi në turma i ngritim pjedestal, nga i cili shumë zor ta heqësh. Të paktën tani për tani. Më vonë. Hajde gazeta, gazeta Rilindja, vini gazeta Rilindja, sotri, gazeta, gazeta. Hajde gazeta, gazeta, i varu para spitalit, vini gazeta Rilindja, i varu para spitalit. Hajde gazeta, gazeta Rilindja. Gazeta Shkumbini, qeveria urdhëron të sheshohen barrezat brënda qytetit, deconi gazetën Shkumbini. Gjendarmëria shëmbe djek shtëpit e të aratisume. Gazeta Bashkimi. Në Itali levizja fashiste po përapët. Në Bolonjë janë mbledhur me 3-50.000 fashist. Gazeta Politika. Një rebel paret para spitalit. Deconi gazetën, gazeta. Politika, gazeta Politika. Delegacioni sovjetëve në konferencën e Gjenovës me në krye Leninin. Në konferencën e Gjenovës, Shqipëria dërgon 3 delegat. Gazeta Bashkimi. Gazeta Shkumbini, gazeta! Vigjut mos vjesht në syve dhe mos ju ndaj kemba kembes. A je Livio? Mirëse dhe gjeta, mirëse dhe gjeta. Sa, mori mali dhe i patës. Ja, doktori. Doktor! Po ju kur keni ardhë? Ja, tani, s'kemi shumë, sa po e. Avni, e ke marrë vesh që po të ndjekin? Ndoshta, është një fytyrë që e shoh për herë të parë, mbase ka punën e ti. Mirë, mirë, shkoni për parë. Si jeni? Si është punë? Sotri, mos keni një cigare ose duhan të fort? Falemderi. Po zjarke? Në falë që të ndalova, ndoshta po nëziton. Ndizë, ndizë. Isha dhe atakojmi ndonjerë për t'ju ashtë përblidhe. Të varur në mes të pazarit, pushtatime në sytë popullit. Kjo është e të mershme. Tamam si qeveria ta gran safirit. Mos thirë kështu. Duhet t'je shumë i kujdeshëm, këtu i thonë Tiran. Dhe zyrtarët e saj janë gjelatë dhe vrasit. Fol pra me zëtullet. Të gjitha qytetet janë mbushur me afije. Ti do të qëndrosh këtu, së bashku me mua, sa më lërë kësyve të tyra, Avni. Sa më lërë. Këti, zoti, Avni. Nuk e gjëbën, kjo është gjendje. Qërqafet i kemi vendosur për të mbrojtur të sëmurët nga papastërtit që mund bjen nga tavani i palë. Shpirti tizës. Po kjo që farë ka? Është jetim. Kjo është smundja e ti. E gjithëm mes të rrugës po vdiste nga uria. Duart e fashuan për ta maskuar. Këta janë të plagosur që kanë ardhur nga prefektura e Kosovës, nga Luma. Janë luftëtar të Bajramcurit. Nena i ka dërguar Komiteti Kombëtar i Mbrojtjes së Kosovës. I mbajnë fshehur si. Si jeni mortrima? A je bac? Po që a menere i jesi je. A ishit shumë? Bol ishim, bol. A koma po luftojnë? Ta njetën. Pasha buken që vija po a vendë zikë Shqipnin. Vetën e vetën për kavika. Avni, të lutën, mos i falim, ka humër shumë gjerë. Kjo do t'jetë dhoma juaj. Këto gazeta ju i keni sjellë? Si urdra. Nuk po lëvisa zgjë. Pse pak të duken kryen ngritjet e fshatarëve në veri? Grevat në Shkodrës e Lenicë. Pak të duken fjalimet në sheshet e Korçës mirëditës? Shqipëria po lëvis. Edhe ne do të lëvizim.
shoqërit e para i kryuam në disa qytete. Tani duhet i lidhim me njëra tjetrën. Duhet të ngrejmë shumë shpejt federatën. Mendimet mund t'i kemi të ndryshme, por idealin e kemi të njëjtë. Lartësimin atë dheut, edhe ju duhet të kryoni shoqërinë tuaj. Do të përpiqem, zot Javni. Që thonë? Qesharake, tre qeveri të rëna njëra pas tjetërës. E para rezistoj vetëm disa orë. Asi bëhet fjalë për çështje të rëndësishme kombëtare, vetëm për grupe që duan t'i marrin njëri tjetrit pushtetin. Një turbullire jashtëzakonshme nga e cila duhet të dalim. Sot e ka radhën opozita. U bë dëshpërimi i shtetit shqiptar. A e keni parë shkëlqesinë e tij? Jo, qëndësi është shkatruse, pa u marrë masa e shpëtimit nga kriza. Është brenda shkëlqesie e tij. Edhe ai, mi buti, më ëngjëlli, kur të vdes nga uria, do të bëhet luan e do të turbulloj gjithë botën. Mësuam se qeveria e Tiranës shiti panzjerë në tepërthënje pyllin e Divjakës. Pyll që është 5 km e gjërë dhe 15 i qatë. Dhe këtë shitje e bëri pa djeni dhe pa u lajmëruar asnjë prefektur. Lezit janë deputet dhe ministra. E drejt, qeveria ka umbur 30.000 hektar tokë nga grabitja e belerve. Në ardhurat e Shqipërisë janë afro 10 milion franga. Arqet ka përcin të 28 milion. Financa jonë po tretet në Itali dhe li jemi në bus të falimentit. Edhe këto nuk janë të vërtita? Qeveria, zotrin, deri tani i kam bledhur taksat. Por për vitin tjetër, për taksat e zhelepit, do marë bakti, nga luma kurveleshje gjithë. Për taksat të tjera do të marë të tjera plaçka, se nuk do mbetet para në dorë të popullit. Sepse ari dhe argjendi, zotrinj, po treten jashtë vatanit. Këte e tutje, financa e shtetit do bëhet një store e mbushur me dru, trithi, dhen, dhi, dera e komarë. I fare sa pun. Krize ekonomike e frikshme, zotrinj, nuk e ka shqetsuar aq sa duhet kabinetin, sepse ndryshe po ta shqetsonte. Asgjë nuk do të bënd. Kjo janë shpifje. Këto të thena bjener bolshevizm. Jemi me 13 këti muaj. Ja një gjë që do të mësonim në parlament. Zotri, ne kemi fatkesin të kemi ndorë një shtetë 10 vjeqarë. Ashtu si bima e për sambjell që ka rrenjët e saj për të thithë të shimet, edhe ne duhet kemi rrenjët tona për të thithë, duhet them për të nxjerë buxhetin e shtetit. Delegati që vajti në Trieste, që të nesër me nivodhi buxhetit të shtetit 60.000 franga. Jarë një tuaja! Shqiptej del sa e nevojshme është Ministria e Financave që më shtetet në taksat dhe vetëm në taksat. Por e në taksë? Shtu zotëri, kërceli do ishë Ministria e Tregtisë, nërsa gjethet do ishin Ministria e Brendshme dhe e Jashtme. Mandati Ministri të Punëve të Brendshme për deputetet e prefekturës të Kosovës u afirmua premiftarëve me bajonet në dorën e djathtë dhe me Napolona në dorën e mëngjër. Leti marera këto gjefe se nuk nga lipsen. Kur se lëvorja e kërcelit do nga përfaqëson të forësat mbrojtëse, tani jim pëtja, polullet dhe farrat e shtetit ku janë, ja zotri përse lufton qeveria jonë, të qelin lullet edhe të bjen farra. Shkovajsan? Eterogen dhe eterodox.
Këtu dëgjuam përfaqësuesin e mediokritetit, që mundohet paraqesë zizëllonjën për Fener, që të rëndomëtën e ngrenë pjedestal, troç një mulli me erë. Dale, mërë, dale. Dhe jam e pak fjallë vepra ministrave të kabinetit sot. Ministria Arsimit, zero me qufkë. Shkolla jonë përfaqësohet vetëm me ndërtesa. 50-60 vete meritojnë emrin mësues. Të tjerë, mund tjetë dhe zotë të bëjnë generale, ministra, por jo të marin përsi për barë në rënd dhe të shenjtë të rritin prezin e ri nga i cili presim shpëtimin atë dheut. Ministria e drejtsis, zero me gjak. Ministria e luftës, ushtar të mire të rima të mbajtur prej zeros qeveritare. Ministria e punëve botore, zero. Ministria e financave, zero me gafa. Ministria e punëve të jashtme, zero me gafa e me turp. E mbi këto zero një kuror, një plagë e hapur në shtimin e në punësave. Një mburje tjetër e qeverisë është urdhri për mbledhjen e armëve. Se kështu nuk do të rritë ngritje. Një iluzion i kotë do të rritë. Shkëlqesi, ata po veprojnë. Parlamentin po e gryen sëmundja e kuqe. Erda urgjencë rasht në një letër kompromentojnë se që i dërkon dhe Rustemi Gjelos, në të cilën thuhet se ai është nisur drejt Veriut. Që duhet të bëjmë? Ata nuk do të harrojnë kur këtë vrasje. Por as ne nuk do të harrojnë. Ja. Si kur i ndigjoj edhe ta shti oto krisma. Janë të bacë bajrami tani? Njësoj ashtë o birë, njësoj. Të bacë e sa po ta vnjot. Koha është e male, imban të dë. Êshtë e pakuptushme, se si ajo djallë në përke, po përpiqet të dalë hapur me një program që të kujton e satin. Gjithë punë është mos e lem Shqipëri në duart e tyre. Ashtu. Dhe për këtë do të në shërbej shumë krijimi këtyre shoqërive. Pra ne dhe ne me të marrë letën tënde e krijuam këte shoqëri. Gati, hajde. Tre, katër. Në i herë si kjo shoqëri. Edhe piktor, edhe muzikant. Kështu filluam edhe në pushtimin e Osmanëve, me krijimin e shoqërive që ndihmonin bashkimin e gjithë popullit. Sot nevoja e bashkimit ndihet akoma më shumë. Na bëj halal e na jep besë për sonde o mjeshtër. Të qënë të fala me shnet baca bajram. Neve po na ndjekit. Mos u trazoj burri fort. Një therje vogël është, e pa që verë. Qka ndodhur? Tropoja po vritet e po digjet. Në katunin ton 200 kule janë rafshu. Nuk pyten as për gras për fmi. Dhe është mu taku me Lezisufin, por nuk në lanë, sepse ushtarët e shkëlqesis e ti janë gjitha nej. I rysh të madh pas ka marrë shkëlqesi e ti. O burat qkojmë ka qartë e kërë ngritësit. Gjurme tu e janë vu në ndjekje garnizonit e shkëlqesis ti. Ku bëjqoni? Shkodër anë i fshat një këtu afer. Lak të rano pas helmar trimat. Ku i more? Në kaqora trim. Ku vrama u therëm me njerëzit e qeveris. Shpejtoni të kshpela. Nga kërën qytet po vinë për forcimet mla. Në kërën qytet... Thank you.
përshëndetin e shkelqësisë të ti. Përshëndetin e përfaqësuesve të huaj. Uj. Jo, thirë doktor si za ju. Zefi është të rëndë. Duhet këthejmi në fshatin më të afërt. Po, sikur dhe aty të këtu shta. Do t'i futim fshehur azi. Ati e populli do t'na ndimoj. Se ti ke përvecuar gjithë financat e ushtërisë dhe ushtarë tani në zbatë. Nuk është e vërtet, e mërëve shkjallim. Përgjimë edhe që të bejë. Jeni e mëruar këshiltari për gjithë. Palimet. E këshiltari? E që ditë shme? Po jo, zëtë në zëtë. Te për e këshiltari. Jashë zakonisht e që zëtë e një shumë pashimat, zëtë e lëzbë. Zëtë! Qetësi, qetësi! Po fletë orakulli ynë. Çto të bëj ai? Profecitë e shekullit. Fatkeqësisht, zotëri, shteti ton i kanë shkuar punët tërës. Duket sikur e shpallur në vitin 13 dhe jo në 12. Shtetin ton e kanë plakosur të gjitha fatkeqësitë që mund vinë nga një numër tërës. Por jo, edhe ne që këte jetutje, do t'jetojmë shastet me madhështore, sepse në kryet e qeveris, kemi... Dojshne, na shkatrune. Duhet me i pa dërmën bujkut mërburën, se kështu në amorin shvjetit. Besamire ke. Pach voqi e kra. O shqipja jon. Vdes i lunton. Se më lak moj plumi hasnit. Doktor! Doktor! Një tjeta burra. Mirë se erdhe. Kush ashtu avni? Unë jam Ortrim. Bas Bajrami, të orë shnet, e zemër të fort.
Shëndet ket, çlajme po na sjell prej ti. Dijor mik se ne perka mriti ta marr fuqin. U zgjodh kryeministri. Po ti hajde pak he burrën zeju. Afro he burrën. Afro. Po ta marr. Hajde burrë, smule me ne. Kam shumë punë. Një tjetër ju. Hajde rrugë e marr. Një tjetër e mirë. Një tjetër faqe e parë. Kurse unë mendoja se do të ndryshon dhe gjithë shka. Shqipëria u kryua me dirësën kombëtare për njerëzit pa moral, pa karakter. Për ata që nuk e kanë dashur dhe nuk ja duan shëndetin dhe jetën e gjatë. Asgjë nuk u mjaftua ka. Duhet liria. Tema zyrtare e shoqëris. E mbarove? Po, zotim thonjës. Të lumë shinduar të paske që ndisë. Aliu, sose më në fundë në blorën tonë. Ti e një këdhën ka burë. Më rrofshë vla, së thamë. Shokët e kolonjë dhe të pelgu të tangëlisë të dërgojnë të falura dhe shëndet. Shëndet të kenë. U thirëm këtu për të bashkërënduar punën e të gjithë shoqërive që kemi ngritur deri tani. Ne do të përpiqemi për një bashkim të plot kombëtar. Do të ndërtojmë bashk programe të kthjellta dhe të ndritshme për të shtuar prestigjin jetës sonë shoqërore. Federata në gjithë aktivitetet qënda kundër nesh. Artikujt e avnirus temi dhe të halim gjelës, po prishin mendin e bujkut. Ne po jetojmë në mes të ambicjes, natës dhe rësirës. Jemi largë nga dituria, kultura dhe drita. Atë dhe u kërkon sakrifica. Dhe sakrifica me madhe dhe me zorshme është jo vetëm në sheshin e betejis, por ajo që betë në fushin e ideve, duke kundrështuar, idet e vjetra dhe të mykura, duke kundrështuar gjithë tiranët dhe diktatorët, duke mbrojtur idet e lirisë dhe të njësisë. Trazira! Vetëm trazira, ja zdojnë dhe vëjnë ata. Në kohën kur ne krijojmë stabilitet, ata duan të në pengojnë. Por ne nuk do t'i lëmë të lirë. Do t'i pengojmë. Do t'i pengojmë me çdo kusht. Prandaj... Federata, mendon të veproj për bashkimin kombëtar, duke punuar në radhë parë në përmjet arsimit, në përmjet mësojnësve shëtitës, në përmjet shkollave të mbrëmjes, letërsis, dhe sigurisht, në përmjet shtypit. Janë gëllësht e fenem, në punës ati vazhdojnë të marrin pjesë të poshojnë nga dëtyra, të ndërprit të ndima ekonomike, ata po meren me politikë të apurë, pra ndaj nisu që nesër për në blorë. Si urdhër. Nga po vjena vëni? Isha me hodo në Dajlan, në shkatarët po përgatiten për grevë. Po ti? Te qobu, kjeran, por të shpëtoj nga vdekë. Se arova, presim të shku. Nga do të shkoshtë? Po ka thiru Reshit Beu. Qdo Reshit Beu me ti? Nuk e di. Po përse i shkon atëherë një Reshit Beu? Të marvesh, ka marvesh aji? Jo. Unë them të mas shkosh. Nuk mund më shkoj pas një arsye. Arsye ke plot dhe këtë ti e di mirë. Ju jeni armiq për njëri tjetër. E pas taj pse pak armiq kemi referotu? Shiko avni. Mos u bëj i marrë. Ti e di shumë mirë se i nga qastin qast është gati të të vrasë. Unë ka marrë letër nga Libohova, nga nëna jote. E ka thëmë gati hapë. Dijo, doktor. Ja ku puta them që nuk më pëlqen që më ndjek në çdo hapë. Mua më kanë besuar jetën tënde. Ti je njeriu që ke vrarë Resatin. E pas taj? Qëfarë se kam vrarë Resatin? Qëfarë ndryshoj pas vrasës ti? Nuk e shesh po bërë?
bëjmë. Ja ku e kam shohë. Më qetësove tani? Miru pashë. E, mare hodë, ti e morija. Ti e morija. Ju po përpiqeni të prishni mendjen e popullit. Keni ngritur deg të kësaj shoqërie në çdo qytet. Këtë e pranon? Po, ato janë shoqëri kulturore. Unë mendoj se duhet të hiqni dorë nga këto marrëzira. Ju gënjen mendja nga brohërima dhe prekraja që u japin disa njerëz, që nuk kanë asgjë në dorë. Ato janë shoqëri të rrezikshme. Ju e keni në dorë programin ton. Këtu thuhet që ne do të përpiqemi të ngremi bibliotekë kombëtare, një muze nacional, një bankë qendrore, që të mos i shtrim dorën të tjerëve për hua, për gjendjen e mirë të bujkut. Vallë, këto që quheni të rrezikshme ju? Nuk që ngeni dakord në përparimin? Mos merë zjarë kot. Unë të thira në zyri që të flasë si patrioti patriotit. Ne në bashkon Libohova. E ke gabim, Rashid Bey. Është Libohova që në ka ndarë që në djep. Unë nuk arroj kur që ti ke varur fshatarët e mi në pesullin e dritarës tënde. Nuk kam se si haroj kur ti një zetën në rije në balkon dhe të tjerët linin mishin dhe kockat mitelat me gjëmba. Unë po ju paralajmëroj. Edhe unë po ju paralajmëroj. Mos u trëmë, zotëri. Desha të di në emër të kujt kërcenoni ju. Në emër të ministrisë të punëve tuaj të brëndshme, apo të ndonjë ministrie tjetër. Sepse zyrtarisht nuk keni asnjë post. Mua nuk më duhen postet. Dhe as do luftoj ndonjëherë për to. Jasht! Jasht! Me të ratat neu çfarbohet? Të gjitha mbyllen! Të gjitha! Ne kemi forcën në dorë! Ne kemi forcën në dorë! Forcën! Këshilli kombëtar mbyllet, shpallën zgjedhjet. Maskarenj dhe pik, treqit i marë. E tërpuna është që të mbajmë të fshehur, kja ta të mos e marim vesh se Federata dhe u jeton tani me emrin bashkimi. Organizata bashkimi nuk do të parashtori kandidat për nëshimin kombëtar, do të mështes opozitën demokratike. Po këta që janë? Janë zjesit e dytë. Vesh do gjeqin e valet futet e i, Avni Rustemi. Pastaj ti mjesit dhe projnë. Sërdo. Kanën! Kanën! Kur erdhe këtu ti? Zot, Orbir, zot! Më thirë si përfaqësues të popullit, e tashti nuk më thirë! Hajde, ik! Kanën ti! E ti me këfleti apo jo? Unë bëj detyrën këtu! Esë për para! Hajde! Mbahu, qa kanën! Esë për para, plak në atur, dhe lërë të ngënat! Brë! Edhe ti pas ka ardhur këtua? E po të zdori që në ruat qeveria pas taj! Mare, kapiten! Mare, kapiten! Hanam bëjte me këte Eli Bando! Pa hishua i frare, pa su pëjmik me në perkat! Odo, Bill! Odo! Pa su nga tro me prumbu mi se në aledo të shpjerë! Kujdesa, Bill, kjo shkoni. Pa shikoni se shpo pëhet, Bordim! Këto nuk janë zgjedhje, këto janë reprezalje! Shoti, ka lepqy se do të hipa! Do të votojnë, petë ma feti kojnë! E nuk ka vend për zgjedhjit e tjeshtë! Zgjedhje ju thënë që këtyre! Odo! Ti e hodë kamberit? Unë, zotëri, me një arështua. Se? I gjitha ta që kundështoj sistemin e ty të zgjerë dhe kemi urta ashtëm. E së para! Kjo është parajsa e shkëllqesisë ti. Dhe nuk e ka gabim. Me pro në emër të ruaj dhe sërëndi dhe ëngjëllin guardian. E së para, qënë? Hodo! Hodo! Po së pëj me rak, avni. Êshtë ashtu si tu ati. Burgu ka nevoj për mësonjës.
Mëngjesi. Mëngjes. Ulo. Pse rini kaq të ngrysur sot? Një buna tha se shkolla do të mbyllet me që nuk kemi mësonjës. Shkolla nuk do të mbyllet. Sa të gjendet një tjetër, do t'jem unë mësonjë si juaj. Po mësonjë që në ku është? Edhe unë kam qenë dikur mësonjës. Që atëre kanë kaluar shumë motë. Dhe mua më duket se kam arruar t'ja mësimë. Nga do t'a fillojmë? Nga gjuha apo nga aritmetika? Ashtë. Unë them që ju të mësoni përse i futi në burg mësojnë si të mirë si hodon. E dim, zotëri, ashtu si që kam bërë me koto ogjin, ashtu e bën edhe me mësojnë si në tonë. Njëzit e gëtini, i fusi, gjithmonë në burg, njëzit e mirë. Si bibilin, zotërin, si bibilin, që u varë me këngë në gojë e me pranga në këmë. E po ju i ditë këni të gjitha, që mësim ju ka bërë mësojnë si herën e fundit? E qitë ogjin, prangë! E leje? Është një djalë zotëri me emrin Abir Rustemi. Ai shkoi në Paris për të vrarë tradhtarin e kombit. Mirë po mësues sot do thosë se tradhtarët nuk kanë mbaruar. Kur do t'i vrasë ata? Se qke që ka ardhur këtu pas mezit në natës? Kamër, Halim Vlaj, kam. Dhe si u bëjmë kështu, po e kam nga gëzimi. Ha? E kam nga gëzimi, nga gëzimi. Po folë mori uruar se në plasë. Erdha vëni, unë nuk jam i shqetsuar. Sot jam i qetë se kur. Sot, o, që më vdikë mua kërë. Do të plasë është tja, po jo. Ti ke fituar, Avni, sepse ke ditur t'i zgjedhësh mirë shokët e tu. Prefektura e Kosovës t'ka zgjedhur ty deputet për në Këshillin Kombëtar. Kur erdhi lajmi? Ja tani, hajde gatitu. Asambleja hapet pas nesër, në lajmëruan me vonesë. Duhet përgatitesh. Blirë dhe i kosën të ri. Doktor, si kështu? Nuk po vjen me mua, do të më lesh vetëm këtë radhë? Do të vijun me ty. Nuk ish pas zgjedhjet kotë shkëlqesia e ti. Është shumë i sigurt, këtu diçka luan. Zotja Lim! Zotja Lim! Nuk e kuptoj, s'ka asnjë numër të gazetës tonë. Për cilën gazetë keni fjalën, zotëri? Për gazetën Politika të Vlorës. Gazeta Politika e Vlorës u shtetëzua, zotëri, akoma se keni marrë vesh? Si, kjo është e çuditshme. Çka ndërmon të bësh? Po nisem për në Vlorë më njëherë. Mirë, miru pafshim. Miru pafshim.
ndaluar, zotrinj. Më lejoni që të hapë sot seancën e parë të asamblesë kushtetojnëse. Zoti kryetar, para se të filloj seanca, kërkoj të sqaroni. Përse nuk botoni në gazet lajmin e vdekjes Leninit? Ne nuk dim dhe një lajmë të tilë. Së është e vërtet, ju e dini fort mirë. Dhe tani fillojmë me shqyrtimin e disa projekt ligjeve të reja për paqe dhe qetësi. Një paqe e pa drejtësi është tirani. Rreziku më i madh i një vendi është në shtypjen e lirisë së fjalës. E kjo sjell violencën. Populli duhet thot lirisht ato që ka në zemër, me zë apo me letër, ose me anë të shtypjes. La logjika kur nuk ka patur në një dëm bota, vetëm forca. Shtypja e lirisë ka sjell shkatërimin. Dhe jetën e lirinë meriton vetëm ai që shkon çdo ditë në luftë për to. Lenini! Spoka tu Lenin. Lenini zbuloi traktatin e fshetë e Londrës. Darja e Shqipërisë prej këtij traktati ishte e treta që pati Shqipëria në 50 vjetët e fundit. E para, që më 1878 nga Kongresi i Berlinit. E dyta, më 1913 nga Konferenca e Londrës. E treta, nga traktati i fshet i vitit 1915 i ndihmuar nga Esati. E katërta, nga faqja e Versailles. Evropa qëndroi e shurdhur për para fatit ton. Lenini ishte i vetmi që shpalli potrisht intrigat e fuqive të mëdha mbi kurizin e Shqipërisë. Që janë këto historira? Përse të mos i përmendim? Mos duhet vërtetojmë se midis nesh ka njerëz të shitur tek fuqitë e tjera? Për principet e larta njerëzore, duhet që me një respekt të thellë të zihet në gojë emri i tij. E kemi për detyrë të propozojmë 5 minuta heshtje në shenjë hidhërimi për vdekjen e tij. Është i vetmi parlament në botë që u detyrua të mbaj 5 minuta zi për vdekjen e Leninit. Friteni. Friteni! Që po bëllë ty? Ta japni. O dhe gjoj zosht, kam filluar të këndojnë zosht. Je mërzitur shumë? Nuk kam se të mërzitem kur kam vjeshat e Naimit me librin që më dhe ti. Ti Shqipëri më jep nder, më jep emri Shqipotar. Zemër ti më agatove, plot me dëshirë e me zjarë. Kur dëgjon zëthin e sëmës, qysh e le që një kopen? Plegërin dy atrier, edhe ikon e mërven. Do të bëhet, Shqipëri. Do të bëhet. Si do të bëhet. Zotë Javni, ju sola pelerinën, bën akoma ftoht. I faleminderit. U rregulluan mua gjirt e Kosovës? Po, Zotë Javni. Me ta po merre doktor Sezaiu. Mos u bëni merak. Fraje. Unë e di që ti do ta vrasësh atë. Sot do sillet njeriu numër 1 i Shqipërisë. Çojmë çdo bëhet. Shkelqësia ti ka paraqitur vot besimin. Flitet se ai do t'u jap huajve koncesione tjera. Kabineti ynë i sotëm është në kuptimin e plot të fjalës kabineti i pykave. O, me e strafë kërru! Se ca janë pyka nga ditoria edhe ca janë pyka nga vlera civile. Edhe është në natyrë të pykave të jenë të rrethuar me pyka dhe dallkallë. Ideali i tyre nuk është të organizojnë zotëri. I
dali tyre është mbajnë koltukët. Me çfarëdo çmimi, mjetet e tyre për të arritur këtij dal janë druri edhe rrushfeti. Me drurin edhe me forcën brutale po përpiqen të skllavërojnë racën tonë e të përjetësojnë qeverimin tiranik të tyre. Pasoje! Edhe ju! Zotërin, unë nuk kam dërmën të i përgjigjem në asë një pikë qështje së votë besimit. Unë jam betuar që të mos i përgjigjem ati kur. Ashtu. Sepse e i kërkon për gjunjën e kombi tonë. Sepse e i mbron belerë dhe qifrigarët që njajnë me kondët e baronët e Evropës. Ndërsa gjëndja e popullit është e mjeruar. Bujku nuk ka as tok, as vegla për të punuar. Dhe fajin e kanë belerë dhe agalarë që ndodhen këtu. Janë të vazhdojnë! Ju rafini shtetin! Shtetin nuk është vetëm për takse e ushtarë. Ka përgjegjësi. Kur popullit i verdhet fytyra nga mëngesa e bukës. E kur qeveria nuk plotëson nevojat që ka kombi, ta detyrojmë ne. Zoti kryetar, për derisa rreth e rrotull ka forcat armatosura, asambleja duhet të pezulloj punimet. Armiqt nuk janë vetëm për te kufive. Ska gjele të dëgjojnë edhe ushtarët, që këtu po vazhdo në vazi mukës, dhe nuk trajtojnë qështjet më mërëndësi si qështë problemi agrarë. Këtë e arë diri këtu me nimen e pushtë dhe e surit! Të mos flasim në krisëm. Ashtu! Unë jam zgjedhur këtu nga krahinat e Lumës dhe të Tropojës, që përfshihen në prefekturën e Kosovës. Po edhe për këtë ju nuk do të më lejoni të flasë, sepse dashur pa dashur do t'ju kujtoj vëllezërit tanë për te kufive. Si janë punët atje? Kush është vrarë dhe si është vrarë? Qindra banor po shpërngulen me forcë. Ka filluar një politikë të mërshme, emigracioni dhe shkomtarizimi. Ne duhet të protestojmë për këtë dhe të ngrem zërin në të gjithë botën. Hej, djem të popullet. Kujt me e drejtoni armët? Vlezër! Këta janë njerëzit tanë! Rethohet do dinë në shkelqesis ti! Që të mas dërgoj njerës kundër parlamentit! Bravo, Libohova, bravo! Shpëtoni njerëzit e kombit! Bravo, Libohova! Bravo! Oni, më thanë se ja bëtë fora. Shkelqesia nuk fitoj, për kundërzi. Ne do të përpijemi të qëllojmë ndryshe, jashtë asaj sale. Unë i njohë ata tani nga afër. Do të vi dita që ne ti trondisim nga themelet, ke për të parë. Po duhet të gjej mënyrën se si. Pra duhet ta fillojmë nga e para. Unë i kam shumë gjëra të paqarta akoma. Po kryesori është bashkimi të gjithë njerëzve që udhim se të vatani. Duhet të shpëtojmë nga servilizmi, pasiguria, frika. Vetëm djelmuria se zaji është jashtë intrigave dhe ambicjeve personale. Të gjitha pasionet, letë pushojnë për një qast. Dashuria para të dhe duhet jetë pakondita. Pashtu. Por së pari, duhet drejtësi. Jam i lumtur që mu dha besimin qeverisë për drejtuar një organizëm kaq të rëndësishëm si Ministria e Drejtësisë. Do përpiqemi që drejtësia të triumfojë në çdo qelizë të qeverisë sonë, të ngritur me sakrifica dhe vetmohim. Do të ndihmojnë në përparimin e vendit dhe vitalitetin e tij. Të nderuar zotërit, për dhënë programin e ministrisë sonë, unë nuk dua të zgjatem. Por dua të perifrazoj të vetmen frazë që di. Drejtësi, drejtësi, drejtësi! Shkelqesi, më duhet largojmë se kam një punë tepër urgjente. Zotërishit, Avni Rustemi në paraqit vetë me një kërkesë. Qëfar? Kërkon të largohet nga Shqipëria për disa kohë. Do të mbledhë ndihmë për shoqërinë bashkimi. Le të shkoj ku të doj. I thuhej nga ana ime, udha e mbarë. Gatiti sa më shpejt dokumentat. Atëherë ta thrasim që nesër. Nesër në orën 10, tjetër.
O, mirë se ardhët, zoti jamni. Gjuha është afër gurmazit, ose harrokte, kudo që të vesh. Dhe kujdes një që gjuha është në vend lagur. Ja dokumenta tuja, mund të nisi një kur të dëshironi. Ultima. Shilpa. Ku? Edhe ikën, e mërden, dhe në ja prifshin udhën, 20-30 vetë, e ta trombin a i stherë, për shko në mes si shiket. Ashtu dhe zemra imi, me lektu të kja mua, vjen me vratë me dëshirë, aty ndërvisit e tua. Më falë, Abdi, steruaj të dotë. Qfar bënd t'i kështu? Dale më qarkini. Po dale më, po dale më qarkini me më. Po dale më njëri. Duke qëlluar mbi Avni Rustemin, menduan të bëjmë provën e fundit dhe të marrin vesh në kishte ose jo shpirt ndërgjegja shqiptarit. Ora e provës erdi. Në këtë minut vrasë si i ti, rri në palat dhe fërkon duart me gjakun e Avniut dhe përgatit me të huajt planet të tjera për të shkatëruar Shqipërin. Pra, a ishtë dënuar prej në gjegjes komtare me vdekje dhe si traftar, i duhet vën ditari. Hajde, më shpejt, më shpejt. I morë të gjitha valigjet? Po, po. Miru pafshim. Miru pafshim. Miru pafshim. Ku po ikën shkëtjesi e ti? Se të tarë ati se tja shtetit. Kyqa! Tani që nëra. Do të presësh udhëzime që do t'i dërgoj nga jashtë. Ore, më thoni, si u bavni u? Franse është më mirë, është mirë të më kemë. Ate lumë të gojë atë lumë. E po shqyti që nga më mirë. Po ata ku venë? Në, ku mund gjithë disa dafina? Këja shpia ti ma thamë. Thank you.
është zemra avniut. E kam amanet, t'ja dorëzoj njerit nga jume.